I want to bring back the experience, knowledge, values and lessons I gained abroad and place them in the service of my homeland. I dream of a free Albania, a just Albania, an honest Albania, a prosperous Albania, an Albania where our children choose to stay, an Albania where our diaspora chooses to return, an Albania worthy of the sacrifice of its people. And if we have the courage to believe, the courage to speak, the courage to act, then together we can make the dream a reality. May God bless the United States of America in its 250th anniversary of independence. May God bless the friendship between the American and the Albanian people. And may God bless Albania. Thank you. Raman Burg Berishanburg. Raman Burg Berishanburg. Raman Burg Berishanburg. Diaspora është me ne. Diaspora është me ne. Diaspora është me ne. Amerika është me ne. Amerika është me ne. Amerika është me ne. Amerika është me ne. Vëllezër dhe motra, unë quhem Eri Nikolli, student i 90-s. Jam larguar që në 90-ën, pasi na përzun sigurimi i asaj kohe i shtetit, të cilët i morin në supun partitë politike që ne vuam jetën rrezik për të futur një demokraci edhe për të darë Shqipërinë ashtu si gjithë Europa. Andra studentëve të asaj kohe nuk u bë realitet, por përndryshe u manipuluar nga subjektet politike që instaluan një demokraci fals dhe shitën interesat e kombit dhe përzun gjithë shqiptarët në për Europë dhe në Amerikë. Tani Berishanburg, Ramanburg dhe gjithë klika atyre që shkon mbrapa atyre. Tani, po jo themi dhe diçka, mu me kanë deguruar pishtari demokracisë, po unë i kam hedhë koshplerave ato, s'kan vlera. Sepse nuk pranoj që të degurohem nga klysht e komunizmit. Unë jam qytetar, jam si ju, i thjesht, pavarësisht se kisha sukses në Europë, erdhëm investorët e huaj që në 2010-ën, huma 12 vite tjetës ime, huma miliona euro, humën dhe miqtë e mi, ke këto rjeti mirimangave të sistemit neobolshevik, të cilët i mashtrojnë shqiptarë dhe investorët, ju marrin para, pastaj përzejnë nga Shqipëria. Ta janë klysht të bolshevizmit, janë të papesë dhe nuk kanë as nerë, as imam, por thjesht kanë ardhur me mision që të vjedhin grabisin shqiptarët, pastaj t'i përzejnë nga Shqipëria. Unë do t'i bëja një pyetje kryeministit ose kryehajdutit të Shqipërisë. Kur ti flet në emër shqiptarëve, në emër të 850.000 votave që thotë se keni kontratë, që thoni që keni kontratë, do të kisha bërë një pyetje, zoti kryeministër, a i pyete këto 850.000 votues që do të shishte bregdetin e Shqipërisë? A i pyete këta përpara? Po ti nërse thonë se njëri pa besë, si shka që thëmë Margaret Thatcher që komunistat janë pa besë. Janë pa besë dhe ata janë gati të shesin familjen e tyre, që shka njerin e tyre vetëm për pushtet. Unë që i rasin si isha edhe pjesë e protestës tje dhe ndihmova qunat, ata qunat trima, që 200 trima, i ban që të drillëshin 3.500 policë që kishin rrethu parlamentin, atë parlament që cilë dash me hora, njerëz që nuk i ka zgjedhur populli, po ata janë të zgjedhur me listë, i kanë zgjedhur kryetarët e partive politike, të cilët kanë bërë një program thjesht që të fusin njerëz që t'jenë militant tyre dhe të hedhin e të votojnë ligje si proshklla, urdhra dhe shkresa. Sa për ti një, asnjë nga ne